bashkëndajmë me presidentin Erdogan vlerësime të njëjta, lidhur me agresionin rus në Ukrainë dhe lidhur me të drejtën e pamohueshme të popullit palestinez për të jetuar i lirë në shtetin e tij. Por në një pikë kemi një këndvështrim të ndryshëm, sepse duke qenë tërësisht të vendosur bashkë me Republikën e Turqisë dhe me shumë të tjerë, po flasë për këtë marrëdhënie, kundër terrorizmit, kundër terrorit. Për ne, terrori në çdo formë dhe me çdo pamje që shfaqet është i patolerueshëm. Ne jemi absolutisht dhe kemi votuar në mënyrë të përsëritur në Këshillin e Sigurimit për një armpushim që patjetër duhet të nënkuptojë dhe lirimin e mjeshtër të gjitha pengjeve, por për ne Hamasi dhe çdo burim tjetër i terrorit nuk ka vend në të ardhmen paqësore që duhet vendoset mbi dy shtete sovrane, Izraeli dhe Palestina, të cilat duhet jetojnë të sigurta dhe nga ana tjetër askush nuk duhet të vërë në pikpyetje të drejtën e ekzistencës së tyre. Pas kësaj vizite dhe këtij momenti kaq të rëndësishëm, të cilit i shtohet si një vlerë e madhe edhe hapja e xhamisë së madhe të namazjas, presidenti do të niset për në Beograd. Dhe e sjell këtë në vëmendje për të